Gjithsesi, dua të ndalem edhe një herë bënit tek sjellja e europianëve, sepse duket se ata janë gjithmonë, domethënë, mbështetës të atyre që janë në pushtet, ndoshta i kanë më kollaj për të komunikuar me ta, nuk e di, sepse neve kemi parë në kulmin e fushatës zgjedhore në Serbi njësër liderësh ishte kryeministra italiane Giorgia Meloni, që u prit me trëndafila e me ajo dije që do të përdori për fushatë elektorale. Pra, me vedi e kanë përshtypjen zyrtare europian i dhanë edhe një avantazh Aleksandër Vučićit, qoftë edhe duke amnistuar atë çfarë ai po bënte duke qenë aktiv në fushat sikur ai të ishte në listën zgjedhore, jo sikur ishte presidenti i vendit. Ai ndaj diçka ndryshe. Keni parasysh që forca e kapitalizmit vet është shumë më e madhe se sa ajo që ne mendojmë për demokracinë. Dhe ne duhet bindemi për këtë sepse ne jemi një vend me përvojë shumë të vogël demokratike. Çfarë duhet të them? Kapitalizmi ka treguar që ka prishur shumë bariera. Dhe ju e dini që shkuarja Melonit atje është për të rivitalizuar të gjithë pjesën e Kragujevacit që NATO e dërmoi në kohën e luftës, por keni parasysh aty janë impiantet dikur të Fiatit, aty është, nuk e di, diku më afër është Renaulta që kanë pasur, dhe keni parasysh këto konjunktura shkojnë shumë më tepër se sa gjërat demokratike. Dhe do të bëj diçka dhe një paralele për sa i përket sensit demokratik me sensin e kapitalizmit. Në momentin kur sa u rregulluan diçka marrëdhëniet e Iranit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e dini se kur zbarkuan të parët në Iran para 2 vjetësh, ishin Anglia, ishte Italia, ishte Franca dhe menjëherë vunë prodhim të gjithë industrinë e tyre për sa i përket interesave. Dhe askush nuk foli për demokracinë, askush nuk foli për vrasjet që kanë bërë në Iran, e tjera, e tjera. Një gjë e tillë po ndodh edhe në Beograd, por edhe perëndimi Brukseli ka dy anë. Pse? Ju e dini që Serbia deri tani ka hapur 13 kapituj dhe mezi ka mbyllur 3 kapituj, që do të thotë rruga është pafundësisht e gjatë. Dhe ky kurzimi që thuhet që do ju vështirësohet rruga ose Kosova futet në kapitullin e 35, me këtë ritëm i bie mbas 120 vjetësh. Pra, por ai duhet Beogradit antarësimin në Bashkimin Evropian, ndërkohë që merr paratë e Europës, merr paratë e vendeve anëtare të Europës, merr gazin, energjinë e Moskës. Çfarë i duhet ai? Kjo është politikë. Kjo është politikë. Që ta kuptojmë Esmeralda Troç, Serbia po mundohet të ringjallë dhe 2 vjet më përpara ata e bën publikisht në përmjet festimit të ish lëvizjes e paangazhuarve. Dhe Serbia në Europë dhe India në Azi po bëjnë të njëjtën rol. India e mban mirë dhe me Shtetet e Bashkuara, edhe me Kinën, edhe me Rusinë. Të njëjtën gjë bën dhe Serbia. 62% investimeve kryesore i ka nga Bashkimi Evropian. Investuesi kryesor si vend është Kina, ndërkohë që ju e thatë me të drejtë, merë të gjithë energjinë e merë nga Rusia. Dhe është e pamundur për ta zgjidhur këtë, në rast se nuk do kemi një Shtetet e Bashkuara t'i kemi përsëri, t'i kemi faktor, dhe Bashkimin Evropian mos ta kemi të përçarë si që është tashi, dhe kushti tret, që ne të gjithë e di mirë, por me zi e themi, është që lufta në Ukrainë të marri drejtimin, ashtu si që do gjithë komunitetin ndërkombëtar, që Rusia të tërhiqet në territorin e vet dhe Ukraina të rifilloj jetën normale. E kuptoj. Vetëm në atë moment Serbia do mblidhet, po.